Presidenti Rus Vladimir Putin paralajmëroi se mposhtja e Rusisë në Ukrainë është e pamundur nga definicioni, por këmbgulli i saj nuk kërkon të zgjerojë luftën në vendet fqinje si Polonia dhe Letonia. Në një intervistë të profilit lartë me ish prezantuesin e Fox News, Tucker Carlson, Putin përsëriti pretendimin e tij se pushtimi i Ukrainës ishte i nevojshëm për të ndaluar vendin të kërcënonte Rusinë, duke u bashkuar NATO-s. Ai mohoi se kishte ambicie territoriale në të gjithë Europën dhe këmbgulli se do të dërgonte vetëm trupa në vendet fqinje nëse sulmohet i pari. Është absolutisht jashtë diskutimit, thjesht nuk duhet të jesh asnjë lloj analisti. Është në kundërshtim me sensin e shëndosh të përfshihesh në një luftë globale, tha Putin në intervistën e postuar në mediat sociale në faqen personale të Carlson të njëjtën. Dhe një luftë globale do sjellë të gjithë njerëzimin në prag të shkatërimit. Është e qartë. Gjatë intervistës dy orëshe ku Putin foli gjatë për historinë e Europës lindore dhe Rusisë, udhëheci rus tha se qeveria e tij ishte në kontakt me Shtetet e Bashkuara dhe se një zgjidhje paqësore e luftës do të ishte e mundur vetëm nëse Washingtoni ndalonte furnizimin me armë në Ukrainë. Nëse vërtet dëshironi të ndalni së luftuari, duhet të ndaloni furnizimin me armë. Do të përfundoj brenda disa javësh. Kaq, dhe më pas mund të bijem dakord për disa kushte. Para se ta bënë këtë, ndaloni. Putin tha se ai kur nuk ka refuzuar të negociojë paqen me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, por Moska ende nuk i ka arritur qëllimet e saj në Ukrainë, duke përfshirë denazifikimin, duke ju referuar pretendimit të tij se Kievi po kryen gjenocid kundër rusëve etnik. I pyetur nga Carlson nëse ai do të ishte i gatshëm të lironte gazetarin e burgosur të Wall Street Journal Evan Gershkovich si një shenjë mirësjellje, udhëheci rus tha se një marrëveshje është e mundur dhe nuk ka asnjë tabu për zgjidhjen e problemit. Pas transmetimit të intervistës së tij me Putin, Carlson tha në një video të postuar në websajtin e tij se kushdo që besonte se Putin do të hiqte dorë nga Krimea për paqen është thjesht një iqmendur. Para intervistës, Carlson tërhoqi kritika për udhëtimin e tij në Moskë për të intervistuar liderin rus, ku ish sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton e quajti ish prezantuesin televiziv një idiot të dobishëm.